trifatura për tre muj. 1.140 cent. Që ta shti kesh t'javqit rogat, po valoj se jam t'javqit. Hec kam javqit. E jë tybe. Këta dë i marrin veç 20%. Edhe ka një grislim dhambe. 4. 19.987 plus fatura e fundit është 894.33 cent. Kukku, ma në s'na paska zdryp shtruja. He s'na paska zdryp. He këshëre maj, fatura para fundit. Kamet, he këmi që ta, e veqë rrim, e kena qëto 753.59.3 plus, e kena faturën e tjetër të kekot, që e kena 147.9 këshëre, edhe plus fatura e tjetër është 198.2 këshëre non. Këshëre më sëmë besëfshi. Tri fatura për tre muj. 1.105.40 cent. Këshëre shka të bajnë. Po në, a vy në Kosovë që? Ta thiri. Alo? Bajrosh ku je? A je që aty me punëtor? Lajmëroj punëtor që qëtë mu i s'kine ka vanes të rrimë, kësaj të pagesës. Po. Që tash t'i kesh t'javqit rogat, po valoj se jam t'javqit. Hec kam javqit. E jë tybe. Ska, sëmoj. Sëmoj. Po. Shka t'fa? Jo valoj, ndesh le t'thët, ndesh më s'thët. Roga s'kon që t'muj. Pe paguj ma mirë rrymën. Pa rrim, nuk mujna me punu. Në shëma një telefon. Aja ke shu zonin? Aja ke më lidhë këtë punëtor që atë? Të ndëruar punëtor. Jam shefi juaj, krye administratori, ma i miri, ma i larti juaj. Ju njoftoj se qëtë muj nuk do të keni pages. Veç nëse bënd në ndryshim për tre mujoshin tjetër. Hajrushi, bajrushi, kadrushi, emrushi, që i kanë marrë kanë i gjysë pagese e bëjshin me shnet, mujnë tjetër s'kanë heq. Elmedini, Faredini, Hesjeti, Zyrafeti, Magbulja, Arta, Nikja, Besarta, marrin pages vesh në mujnë tjetër. Shahadia, Mamudia, Elmedina, Faredini, marrin vesh 30% pagës. Shaipi, po, shapëtë Shaipi, ka dalë shajep, ka dalë shajep më si kresë të dhamët, se e di se koshie, se derën me dry e kam. Pa. Shajipi, Maliqi. Pa. Këta dë i marrin veç 20%. Edhe ka një grislim dhamëve. Lajmëroj krejtë se nuk do të ketë paga.
ma mirë i paguj faturat e rrymës, sa sa i dha punëtorve që sta din. Po, që taj pëthire dhe ministrina shtikeko po banaj sen. Deri në zgjedhje thuj s'ka rrym. S'ka pages, ndeshi me pas rrym, ka lëfshi mirë. Këto kretën për qëtë muj, paga s'kan, u kry, edhe unë jam rahat, vallahi pagat e punëtorve, nuk ban jo hyp në krye. Pak që kje qeveri, pak na ka një mu besa, na ka një mu e na ka, na i ka pedene, na ka knaqë. Ministri, a të njëzo? Të njëzo, nga shka për thëmë. Ministri, qeveri, parlament, e kush dhe që jeni, tri faturat rrimës më kanë ardhë, për një muj, sa tre muj. Keni thënë që do të ketë zvëglim të energjisë, ja po zvëglim të pagesës energjisë elektrike. Na i keni fry pagesat, na i keni lanë punëtor të pabuk, 3257 punëtor plus 22 pastrosë. Mi keni lanë pabuk, pa rrymë, ja po me rrymë, po pa pagë. Në zejo, në fund të mujt, ja pagujon edhe këtenve punëtorve të me rrymën, për ndryshe, që shkam kini ban? Ose një mana si biznes, ose tros, na i qësh na i kini tros, se vallaj na i pas ki ras. Që si hëvni na i pas ki ras, na i pas ki tros, se vallaj që kjo së mundët nuk kanë që kjo shumë e faturës. Ja, për na i pas ki ri që është do një jo, as nuk kam klim, as nuk kanë shpëret rrimës, as nuk kam televizor për pas që të kompjuter dhe kjo prish që kalëzëje e ka qita të farë ku jenë mjashtni, ku mjashtni që na i kini nalë, kështu që ma mirë pju kalëzaj. Nëse dora shtetë pavarur, shtetë sovran dhe demokratik, zgjedhjet për na vinë, e valoj deshim ju votu, fatura do të më na i pagu, se për ndryshe zgjedhje kini me shku, e për ty për mu, kështu që ty kina më të votu. Kosh dë, cëlla pina të hapër, nasë si kompani, jëpë, oja që jëpë, jena të hapër si kompani transparente, fabrikore, ekologjore. Cëlla dë parti politike që dëtë vjenë, të na i pagun rrymën, të na i pagun faturat e rrymës, të na i pagun punëtort, o vallohi, na kena mja vëdhën votën dhe që pagunaj për tre mujërsh rrimën, për tre mujërsh të rogat e punëtorve, vallohi kë votën kam ja qitja veqon, po dhe kretë punëtorët, sepse rroga s'kan, ndeshi rroga votoni. Cëllap da parti që keni pare, që i keni vje dhe keni mush dengat, hajdi lajmëra në të na, se vallohi, jo na i paguni, na ju votojmë, jo në votojmë, juve ju votojmë, e jo na sa ka tëni, tre vjetë, jo, po 4 vjetë do t'jo majnë në kry për 3 mujer shpagujeti. Hajde për hajri shala se vallahi u bënami. Vallahi zdina monale u bën akshami, paguni faturat se tybe kina mja vëvane dhe votën. E jo, a punëni, a s'punëni, a shka bani, a isa ka tëni, nuk e di që dhe parti dvjen për shtetë që mi pagun që të punëtor, edhe që të tri faturat rrimës, votën e ka të garantume, ne dim, duam dhe ja dalim të gjithë së bashku për një Kosovë sovrane dhe pa negociata. Hajdeni, votoni, punoni, paguani dhe sakatoni.